U dhëheqja e tubimeve të BDI-s nga kryeministri Zoran Zaev është dëshmi se Ali Ahmeti nuk vlen më as për simpatizantët e kësaj partie. Kështu ka deklaruar në intervistë për televizionin Shenja gazetari Nasser Selmani. Ai thotë se gjatë kësaj kohe kreu i BDI-s nuk kishte guxim, dije dhe as vullnet për të përfaqësuar shqiptarët në Maqedoni. Kjo është një largim apo ikje nga fushbeteja. Kjo flet për atë që Ali Ahmeti ka humbur kredibilitetin të votuesit shqiptar dhe sigurisht që drejtuesit e PR-it në Lidhjen Socialdemokratet të Maqedonisë e din se ky njeri më nuk ju shërben as si dordolec në këtë betejë elektorale dhe kanë vendosur që ta largojnë nga skena dhe vendin e tij ta merr kryeministri Zoran Zaev. Është një lojë perfide e Lidhjes Socialdemokratëve. Gazetari Nasser Selmani gjatë intervistës thotë se nuk është kundër konceptit politik të LSDM-s, por se Zoran Zaev ka zgjedhur njerëzit e gabuar që ta promovojnë atë, siç janë ata të BDI-s, të cilët 11 vite i shërbyen VMRO DPMNE-s. Kjo zgjidhje, sipas Selmanit, do t'i kushtojë LSDM-s. Këtë gabë do ta paguajë shumë shtret. Unë jam i bindur që votuesi shqiptar në Maqedoni, pa dallim, bile jam i bindur që edhe një pjesë elektorati që vazhdimisht ka votuar Bashkimin Demokratik për Integrim, do të ndëshkojnë këtë formë të ndërhyrjes brutale të zotit Zaev. Unë prapë them, unë nuk jam kundër koncepti që ai promovon, po kanë zgjedhur njerëz të gabuar të shqiptarë që ta realizojnë këtë koncept. Dhe unë jam i bindur që shqiptarë në rrethin e dytë, në balotash, do të ndëshkojnë Bashkimin Demokratik për Integrim. Në lidhje me bashkimin e partive opozitare shqiptare, gazetari Nasser Selmani vlerëson se ky bashkim do të jetë një motivim që shqiptarët të dalin në votime për të dënuar të keqen që u bëhet. Ai vlerëson se për rrëzimin e Gruevskit, shqiptarët kanë kontribuar më shumë se vetë LSDM-ja. Unë mendoj se bashkimi i opozitës shqiptare do të jetë një motivim shtes për shqiptarët e Maqedonisë, ata që nuk janë llaskuca si këto të BDI-s, dalin në zgjedhje dhe të marrin përgjegjësinë për ardhmërinë e tyre, sepse ne si shqiptar e kemi ndihmuar shumë ndryshimin apo rrëzimin e regjimit të Nikolaj Gruevskit dhe bile ne shqiptarët kemi rizikuar edhe më shumë se sa këto në çallnikat e Lidhjes Socialdemokrate dhe tash është jo e sinqertë dhe është jo njerëzore që këta njerëz të shkojnë dhe të koalicionojnë me njerëz të Bashkimit Demokratik për Integrim. Në fund të intervistës, gazetari Nasser Selmani deklaron se nëse shqiptarët duan t'i dërgojnë mesazh Zoran Zaevit dhe të gjithë të tjerëve, atëherë duhet të mbështesin opozitën shqiptare.